besoj që për t'i bërë fëmijët që të komunikojnë me ty, nuk duhet t'i gjykosh, duhet pse e bëre këtë, pse e bërë të thash, kështu të tregosh që ti je superior ndaj jo. Ti duhet të ulesh në nivelin e fëmijës, në çfarëdo lloj moshe që ti të dëgjosh. Dëgjimi, komunikimi shumë i rëndësishëm brenda familjes, shumë i rëndësishëm. Ndaj unë kam pasur këtë fat të flisja me prindrit. Ata më konsideronin mbase se shpesh herë më të madhe nga mosha që unë kisha, mbase unë isha pak më e maturuar, ndoshta edhe për shkak të karakterit ose për shkak të faktit që më pëlqen të lexoja, pra lexoja edhe diçka më shumë se sa lexonin mbase shokët dhe shoqjet e gjeneratës time. Por jo, nuk jam rebeluar sepse ata më kanë lënë të lirë brenda kornizës së aso kohe. Të bëja atë që unë e mendoja që duhet ta bëja dhe mund ta bëja. Kisha disa gjëra që s'mund t'i bëja në atë kohë. Po, sigurisht ka qenë një kohë me shumë kufizime. Nga të gjithë hobit që kam i mikodheli, nga cili nuk do të ishte dot dorë kur? Nga ajo të qenit nën. Pa kompromis fare, absolutisht. Ngjyra e preferuar e mikodhelit? Të gjitha ngjyrat janë të natyrës, të perëndisë, janë, nuk di, ngjyra që s'më pëlqen, mbase është herezi, po ta them, po nuk e vishem, po nuk e preferoj, është e kuqja. Të gjitha të tjera ti preferoj, po bluja. Bluja mbetet, bluja e syve, bluja e qellit, bluja e detit, bluja. E gjen shpesh. Nëse mund të shprehemi shumë sepse lumturia është copëza të vogla që ne jetojmë gjatë gjithë jetës, po cila mund të konsiderohet si periudha më e lumtur që ke pasur në jetë, mes gjithë momenteve, çasteve të lumtura që ka jeton si çdo njeri? Besoj që janë gjithmonë të lidhura me familjen, sidomos me djalin, çastet më të lumtura të jetës. Çasti i vështirë, lindja, por më i lumturi besoj në absolut. Besoj çasti lumtur momenti kur është laureuar, kur ka marr diplomën. Shumë i lumtur. Aq i lumtur ishte sa ai ishte duke e prezantuar atë projektin, se ju e dini, është arkitekt, edhe unë kisha celularin në dorë me idenë që po e regjistroja. Edhe në fund fare, mbas gjysmore, kuptova që nuk kisha regjistruar asnjë gjë. Ka që emocionuar ishte. I njoh të situata, dhe ndodh gjithmonë nga emocionet, nga që ti se kujton dhe nuk merresh, nuk interesohesh për atë pjesë më pas. Edhe dita e klasës së parë, më kujtohet që e kam përjetuar. Nuk e di, kam qarë me budallik, nuk e di pse më krijoi ideja që jo, po hyn në një fazë tjetër të jetës njeriu kur hyn në shkollë, e lë te dikush tjetër, domethënë kur e sheh ashtu që kur e sheh që i largohet vetëm, ti thua iku. Në fakt e ikura. Rutina e ikura është më vonë. Është më vonë, s'është në atë moment. Po paska punë. Rituali i bukurisë nga e cili nuk heq dorë kur. Pastrimi i fytyrës në darkë shumë mirë. Pastrimi, dhe të rekomandoj në fakt, se ti sigurisht nga çdo gjë tjetër pastrimi është i domosdoshëm.